Reper nga Kosova. Po. Edhe përmes këtij zone ndoshta e vrin. Çështo i ka do kong. Na ju tregojm 3 sende për ato personalitetet, shohim nëse ju keni miqjet. Për shembull, nëse që po thojmë është Adelina Ismaili, na juve Superman di emrin e Adelinës, ju thojmë vetëm që diva 100% zëshkone ushtarit tim. Për shembull, politikan, reper i pashëm. Nemli Krasni. Bravo! Ja, e letke, e letke. Po të mja njësë që shtu si ka dalë. Ani a bën një në matë shtirë. Jo, tjetërës telefonat. Ani mirë, okej. Okay. Fajnë dire shumë, një gurabi e gjysë për ty. Kam mustache. Fort i dashtun. I ka bodo vjetë. Mustache? Po, me mustache. Fort i dashtun. Po, i ka bodo vjetë. Kush po ta merr mendja që mundet me kon ky person? Po çfarë thot? Jo. Jo. Mirë që lidh shumë. E kanë gjetë YouTube-a? S'po kallëzoj më kurrë, bro. Ata tri indikacione janë të mjaftueshme sepse përderisa e kanë gjetë në YouTube. Edhe pse unë dikën e ke shuar, po ma merr mendja se Kennedy, Besi, Lulzimi dhe Shqipja e kanë thonë tjetën. Okej, okay. Hajde edhe një herë. Ka mustaqe, shumë i dashtun, i ka bërë do vjet. Ja, gjatë të telefonat. Eee, atëshe? Mirë. Shkojmë i telefonatën tjetër, falemderit ty. Telefonatën tjetër. Përshëndesim. Alo. Alo, përshëndetje. Me mustache. Po. Forti dashtun. I ka bodo vjetë. I madhe s'ka drejtë e të bravo! Ljosh, ka zemra jem. Bra, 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 bra. Ka kredi. Është arkitekt. Bravo! Ka kredit, se? Ku vetin që ka kredit? Ne ku shere që o vërë në anglisht, jetën është shëpin gusht në përbërën rëmë. E mirë, të me thonë për adishe punë të mirë. Reper? Të pogi. Ka dalë më rëllo, ka dalë, ka dalë, ku thash? Stash në kushtë, hajde që më të një mu. Reper, i bardh, edhe pak i gjanë. Ashtë i gjanë, e ka dhe që edhe një indikacion, e ka kryt, e gjanë. Reper? Ja, Lulzim se ka kryt, e gjanë. Kush, Lulzim ja, se di unë? Ja, se Lulzim e po thë daja trakëll. Ja, ja, ja. Ashtë reper, ta është me ndimu këti i bardh, i gjanë me trup, po edhe kryt e ka kozat malë. Katër indikacione ake dhe. Kresha së është shumë ja, i gjanë. Ja, nuk është shumë i gjanë. Po. Ashtë... Jo, s'moj me të ndimu ma shumë. A kje na ide? Thuj edhe dy emra, mund është mi thonë. Ja, s'kam ide, s'kam ide. Mirë, falemderit shumë, përshëndesim. Mostanojze. Bravo, bre, bravo! Edhe është i Gjon, edhe është prej Shqipnis, edhe dorën, zamën, e ko kryte ma, dhe dhe është diçka një virtet, jo po një... Të cilin e posedan. Po, e posedan, s'ki qka mi bo. Falemderit, dy kurabia e gjysë për ty. Falemderit, bionde, këngëtare, i pëlqen dzidzat. Që leta për që të shumë. Qa pëlqen? Dzidzat. Gili. Pa, po pra. Leta për që, leta për që. Pa, se s'ka gajle qita. Një gurabi për ty se letështë. Reper, nga Kosova. Po. Edhe përmes këtij zonit ndoshta e vrin. Qështu i ka do kong. A? Edhe njerë? Dhe qështu i ka? Po, kove të fundit i ka bosh është të kongë. Nuk ka repovat. Nuk ka repovat në fillim qështu. Po ja nisi. Qështu diqka. Qështu që ka amrin musha me zirëve? Hajde. E di që jetë e dit, po? Ja, unë e s'pedi për këndë pëfol. Haj. Mojke? Jo, s'është mojke. Mojke është pak ma ndryshe. Pak ma, Mojku ka za për me kënu. E ka za në bugër. Ky... Hajtë dhe jari një të e? Ashtu si me nervoz, me nervoz. Si me nervoz. Qështu, diqka? Është i Kosovës, është i reper i ri, edhe në skin, edhe në mosh. Është bosh shumë i famë shumë... Akil, bravo. Është bosh... Ja, Don Gjoni? Bravo!
A me që e po ata sakë si to. Jo, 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 veqe voj fazën që atët kopa. Ja, a, okej. Êshtë politikan. Ka qenë i Burgosun. Edhe njifet për demonstrata. Olgen Kulte? Po. A, be shumë tjeta për qëtë. Shumë tjeta për qëtë. Tjeta për tjeta. Unë ama unë pe afro njerëzve që ato që i kanë ty. Por që ma interesant, bre, ma, ma, vë gëmë dënë. Fajnë dhe shumë dy kur apja për në atë.